Në kishën e Shën Franceskut në Shkodër u kremtua mesha solemne e festës së Zojës Nunciat, pajtore provincës franciskane. Ajo ulhoq nga arqipesh vitivarit im Zot Rok Gjon Lesha, i cili foli mbi rëndësinë që ka në liturgjinë kishtare kjo fest. Më tepër zhvillon dalet tek jeta e shembulli martirëve, që janë dëshmia më e mirë sot për çdo besimtar se si duhet të jenë dishepujt e Jezusit. Martirët e komunizmit këtu në Shqipëri, të cilët i shërbien Krishtit me besnikri, ata u gjikuan për veprat e mira. Këta martire shenjtër të mësuan nga dëmshuria dhe mirësia e Krishtit, të edukuar me shembullin e shkëlqyshëm të prindërve në familje e të eprorve në seminare në kuvend, në kushtet të vështira, kanë arritur të gjenë Krishtin si dhe të tjeret të njoftojnë me Krishtin shpëtimtar, me dashurin dhe me të vërtetën e tij pra të Krishtit. Në qasët të vdekjes arritën të falin dhe të levdojnë e të madhrojnë Zotin duke prohoritur rënoft Krishtin bre. Gjithnjë të lidhur me Krishtin e kungim, në lutje e në shërbim, na kanë lënë porosi neve që të ndjekim shembullin e tyre të lutjes, shërbimit dhe të flijimit. Andaj, sa her që e vinë në Shkodër, disi ndjekemi i emocionuar, duke filluar nga shitnorja e Zojës e deri që këtu, sepse vazhdimisht me përcjell ndjenja, ky është vendi, toka, qyteti, kishat, ku i kanë shkel, martirët e shumë, shenjtrit e shumë, e të cilët kanë shërby, kanë prediku, kanë da sakramentet dhe ma në fund, e kanë ujit këtë tokë, këtë vend me gjakun e vetë martirë. E gjithë këte e kanë bërë sepse kanë desht të jenë, të mbeten e të kalojnë në amshim si shërtor besnik të Zotit. Në këtë kremtim ku merrnin pjesë drejtues provincës, klerik dhe besimtar, një përshëndetje bëri dhe provincialiat Pashko Gojçaj. Prezenca juaj në arrit festën tonë e banë ma solemne, ma të gëzueshme dhe ma të ngrohtë. Në emën të kustodjes dhe në emën tim personal, nga zemra u falenderoj të gjithëve. Tu ken se ati ynë Serafik Shën Francesku ka depërtuar thellë misterin e pishnumit dhe të vdekjes së Jezu Krishtit, nuk ka shquar që provinca jonë e mban emrin e kësaj festet. Jezu Krishti me këtë vepër shërbimëruese është rruga e vërtet e shërbimit tonë. E jona është më përcaktuar, me veprua dhe me shpresuar në shërbim. Krishti i mishrum për ne, vdiq për ne dhe u ngja për ne. Me këtë frymë, fejt vazhdojmë me eshën shenjtë. E kremtja Zojës Nunciat është një ditë e veçantë për kishën katolike pasi shënon pranimin e planit hyjnor nga Maria. Zojë Nunciat është pajtoria shumë kishave, disa qyteteve, ndër të tjera edhe provincës franciskane shqiptare.